Rama, është e koha që të njoftoheni me një ndër dizajneret më të suksesshme, e cila punon dhe vepron me shumë ëndje. Është nga Macedonia, është dizajnere shqiptare. Mirëmbrëma I themi Mila Kadriut dhe mirë se erdhe në CARPE DIEM. Mirëmbrëma. Si ndihesh, Mila? Super. Shumë bukur. Atmosferën e keni tepër të bukur. Faleminderit shumë. Shikuesit e patën mundësinë që ta ndjekin sfilatën e fundit e cila ishte prezentuar në javën e modës, paradisa javësh, e inspiruar nga veshja dhe stili indian, me një muzikë të veçantë dhe një atmosferë e veçantë, pse vendosi Mila që të vjen kësaj radhe pak më ndryshe? Më thënë, vazhdoj stilin edhe siluetën, dhe më thënë, të njohër tashmë për MCouture. India ka qenë një temë që më ka interesuar prej shumë më herët, mirë po çdo herë mendoja, dhe më thënë, kur vinte e koha për koleksion të ri, mendoja se nuk I kam, dhe më thënë, krejt momentet e realizuara që të mund, dhe më thënë, prezentoj një koleksion të tiju. Edhe momenti, dhe më thënë, kyqë që të vendosë, dhe më thënë, t'i hyja asaj pune ose ati stili, ishte, dhe më thënë, pjesëmarrja ime në një koncert të Anushka Shankar. Edhe në atë moment, dhe më thënë, aqë mirë unë djeva, aqë muzika ishte të tepër e mirë, një mix, dhe më thënë, I stileve. Edhe në atë moment e dija se si të duket koleksioni ime aqë. Dhe më thënë, e dija vendin ku do të mbajt, e dija edhe, dhe më thënë, tipin ose lojën e muzikës. A vinë gjithmonë inspirimet të tila në këtë mënyrë, apo varet do njerë edhe inspirohesh nga temat të ndryshme apo kohrat të ndryshme? Asë një nuk mund të dish momentit kur dhe inspirohesh. Dhe më thënë, ajo nuk është një sen që mund të planifikosh. Nuk mundesh në gjdo moment jeshe inspiruar. Dhe më thënë, nuk mund të them se unë gjdo herë jam e inspiruar. Do shta për klientët po, dhe më thënë, duhet të njohë personalitetit. Dhe më thënë, më duhet t'i bëj dy fjalë. Dhe më thënë, mënyra se si do të përjetoj një nusë ose një klientë, dhe më thënë, një... Do të t'i skenoni ju dizajnerët, personajët që vinë të kju. Definitivisht, që të mund, dhe më thënë, t'a bëjat faktikisht mardhënjen adekuate të personajët, dhe më thënë, personalitetit me, dhe më thënë, veshjen. A me ndoni se dizajnerët janë bekuar që gjithmonë kanë ideja interesante? Sepse ju çdo kush ka vizione dhe një kreativitet I tillë. Nëse punon me punë të tillë, do të thonë me sende të bukura, mendoj se nuk është vështirë. Tash ka edhe ditë të vështira, që është normal disa herë, do të thonë mendon se ke ngjec diku, se nuk mund ta arrish punën, do të thonë datat, do të thonë afatet të shkelin. Mirë po, mendoj se mësuesh në një kaos të tillë të funksionosh. Ashtu. Quhet kaosi kreativ. Po, edhe atëherë dalin idejët më të mira, mendoj se. Kur jeni në presion. Tani e 5 vite fillove karrierën tënde, në fillim me bashkëpunim të një dizajneres maqedonese, Tanja Kokev, por ja në vit funksionon dhe vetë me brendin të në MCouture. A do të thotë që fitimtari është I vetëm? Jo çdo herë, do të thonë, unë besoj në idenë, besoj në faktin se 4 sy shohin më mirë se 2. Çdo herë ka njeriu nevoj për mbështetje. Unë e pash, domethënë, në sfilatën e fundit, domethënë, mbeta vetë ta punoj, domethënë, prej fillimit deri në fund, edhe kisha nevojë për mbështetje. Definitivisht, çdo herë kam pasur dizajner të ri, jo, domethënë, këtë rraf ishim të gjithë të zënë me punë, të ndryshme. Mendoj se, domethënë, çdo herë dy vetë mendojnë më mirë. Edhe mirë po, ja, që ndoshta idetë nuk na u përputhën deri në fund. Mirë po është një eksperiencë që, të më thënë, mi ka hapur sytë shumë më tepër. Edhe besojnja në idenë se, të më thënë, se jemi një shqiptarë, një makedone, nuk besojnë ato ndarje definitivisht. Po si fillim, të më thënë, është një pjesë e jetësime, të më thënë, pjesë e rëndësishme e jetësime. Ashtu. Ata të cilët nuk ju njohin me profesion, jemi profesoreshe geografisë dhe keni jetuar jashtë vendit në Shtetet e Bashkuara. Sa vite jetuat andej? 4 vjetë. 4 vjetë. Dhe cili ishte momenti që prej profesoreshës geografisë që të transformoni në design dhe mod? Si natyrë jam, do në thëmë, modeste, ndoshta unë ashtu e përjetoj veten.
Edhe kur vjen për një vendi më të vogël, domethënë ku nuk zhvillohet pothuajse asgjë. Nga Kërçova që ta precizoj. Nga Kërçova, po, për ato që nuk e din. Edhe pse Kërçova ka përparësitë e veta dhe ka një domethënie për mua. Domethënë kur vjen në një qytet më të madh është pak të mungon vetbesimi. Domethënë i tëra izolim që ndodh në një qytet më të vogël, të mungon vetbesimi se mund të bësh diçka. Prandaj edhe vendosa shkoj domethënë në shkencat eksakte, pra në fakultetin e shkencave matematiko-natyrore. Një vit domethënë kam punuar në gimnazin Zeflush Marku. Domethënë pas asaj e pash veten se domethënë nuk jam për atë punë, më duhet diçka më tepër. Domethënë mërzitesha me 2 ose 3 orë punë dhe s'dija ç'të bëj me veten. Në atë moment domethënë vendosa të kthehem në Amerikë, pse atje i kam familjen. Dhe tani më ngarkuat me 30 orë në ditë. Edhe tani s'pun t'ja dalë mban. Amerikën çdo edhe të përmend, domethënë gjithashtu ka një rëndësi të veçantë, domethënë në jetën time. Ai ishte momenti që domethënë të ndryshoj komplet, domethënë ta fitoja vetbesimin, pa marrë parasysh se prej ku vjen, kush je, domethënë nëse ke një ëndër, nëse punon domethënë rënd, mund ta realizosh. Shumë misafir që kanë qenë pjesë të Carpe Diem, është Luan Begjeti, është Lili Farizi, një stilistë tjetër, dhe thotë, momentin që janë inspiruar më shumë ka qenë Shtetet e Bashkuara dhe prej atëherë ato e kanë kuptuar se në jetë mund të bëhet gjithçka. Dhe thotë, është edhe një rast ku Shtetet e Bashkuara ju kanë ndihmuar që të kuptoni dhe të njohni ndoshta më shumë vetë vetën. Është ajo që quajnë The American Dream. Dhe do thotë, ideja e MCouture lindi atje. Po. Ashtu. Është një pyetje e zakonshme dhe pak klishe, por nga ana tjetër shumë subjektive. Mila, çka është moda për ty? Dhe si e përjeton ti këtë formë të artit? Është art definitivisht, domethënë nuk e di kush, domethënë si e kupton, mirë po moda është një art definitivisht, domethënë i ka të gjitha elementet e artit. Në përgjithësi, domethënë, na mungojnë shumë sende. Rrethanat, financat, domethënë, janë më shumë faktor. Mirë po, unë mendoj se pikrisht në këtë shoqëri duhet të bëhet diçka. Domethënë, nuk mund ne të presim çdo herë diçka prej jashtë. Ashtu domethënë, si duhet t'i kalojmë ato 20 vjet të themelimit të diçkaje. Qoftë ajo e mirë apo e keq, qoftë ajo e pëlqen apo nuk e pëlqen, prej dikun duhet të fillojë. Mund t'i kategorizosh kreacionet e tua? Dhe për cilët femra apo zonja krijon Mila Kadriu? Sonte të kemi një kreacion interesant, do të më shpjegosh çfarë do me thënjë ka, çka është inspirimi, nga cili koleksion, dhe pse zgjodhe pikërisht këtë kreacion?
nuk desha të përsëritem, domethënë nëse ishte pjesë e koleksionit, desha të përsëritem. Është më domethënë më rëndësi për mua, fustani bëhet domethënë përgatitet për një zoj. E kam domethënë kliente. Në momentin kur erdhi, domethënë në atelje, tha kam dëgjuar domethënë fjalë të mira, okay, do t'jap besimin, domethënë të mbani një kreatë. Që ndisur në makinë. Nuk desha të përdorë, domethënë, tantel të gatshme ose diçka, domethënë, ta punoj në dorë, pastaj bëjmë në makinë. Ka, domethënë, tre lloje të materialeve. Është i thjeshtë, por mendoj se less is more. Në misionet më parë diskutuam se çfarë mesazhe dërgojmë me veshjet tona, si pjesë të gjuhës së trupit. Çka flasin kreacionet e Milës? Më intereson mua. Çdo herë, domethënë, përgjigje e parë është, domethënë, gruaja do të lejë vetë besimin. Okej, në rregull është, mirë, po ju edhe arrogancën. Asnjëherë nuk do të kisha dashur, domethënë, nëpërmjet veshjeve të mia, domethënë, të duken gratë arrogante. Domethënë, të jenë elegante, të sofistikuara, domethënë, të dinë ta mbajnë një kreacion. Të jenë romantike. Të tillë. Ndoshta. Ose, domethënë, high fashion që juam ne. Domethënë, varet edhe prej stilit të tyre, mirë po të jenë të përshtatura. Atë që do ta theksoja është, domethënë, dashuria e madhe për punën edhe për, domethënë, gjithë momentet prej duke e filluar edhe deri në fund. Domethënë, çdo kreacion im, çdo fustan që ka dalë prej asaj atelier është bërë si një pjesë e imja. Edhe në momente kam kohë të vështira kur jap. Cili është misioni yt me punën dhe kontributën tënde në sferën e modës? Çka don që të ti që të arrish në sferën e modës, të themi këtu, po pse jo dhe globalisht? Çka don që të ndryshosh që deri më tani nuk është arritur në sferën e modës në vend të flasim? Së pari, domethënë, du për gratë për të cilat i bëj, du të ndjenë mirë. Sa është ndjenja mirë kur vesh diçka dhe domethënë është shumë është më rëndësishme dhe atë e diskutuam se shumë ndikon dhe në disponimin ton veshja. Ashtu është definitivisht. Edhe pse, domethënë, nuk është as shumë më rëndësi dukja sa sa e mbrendshmja. Edhe nëse, domethënë, të dy pjesët, domethënë, përputhen, ai është momenti që duhet. Në Maqedoni çdo herë, domethënë, ndoshta edhe unë jam e vetëdijshme sa na mungojnë shumë sende. Shpeshe nga kap edhe për tatsia, dhe më thonë shpeshe dim t'i kritikujem të tjeri si kur nga kam faj. Unë do kësha dash, dhe më thonë, vetëm me punë, dhe më thonë, duhet definitivisht të shkatërohemi, dhe më thonë, me punë që ta rrimë dikun. Vërtet është tregut e ne i vogël, nuk ka shumë evente, dhe më thonë, ku mund njeri të vishet pak më ndryshe, mirë po atë që janë duhet t'i përkrahi. Dhe më thonë, definitivisht duhet të rrimë. Mos kemi pesimist. Definitivisht. Unë shumë mirë i di, domethënë, anët negative që na mungojnë, ato sfidat, ato probleme që i kemi të arrim të bëjmë diçka. Improvizime ka, domethënë, për një sfilat të mungojnë shumë sende. Gjithashtu edhe, domethënë, financat, nuk mund në një sfilat, nëse e shanil, domethënë, kosti e saj është ndoshta edhe 5 milion euro. Ne nuk kemi me një buxhete më të vogël. Shumë të vogël. Mirë, po nuk duhet të kthehemi prapa, domethënë duhet vetëm të punojmë atë që sa kemi. Pozitive dhe kokën lart.
Ashtu. Në koleksionin tënë pranverëve ishte inspiruar nga stili I Parizit në viteve 20, nëse nuk jam gabim. Mendon se stili sofistikuar mund të aplikohet tek ne? Se zakonisht Balkanësit njihen për kiçin e tyre, këtë e them me keqardje, për kopjet, për wannabe, do thot imitimet të këngëtareve, duke filluar do thot gjithmonë fillojmë nga ato, sepse ato e diktojnë dhe shijen për shumicën e publikut. Sa mendon se stili sofistikuar mund të aplikohet tek ne, apo gjithmonë do të jetë për një shtresë e caktuar e cila merr vesh nga moda dhe ka e njeh domethënien e modës? Gjithmonë gati janë mendes ashtu edhe domethënë kemi edhe në shtete të tjera. Domethënë dallohen sendet kiç, stili domethënë I individit, ose I sofistikuari. Tash ok, rënjën e ka në Francë, domethënë në Paris, aty domethënë nuk kemi diskutim. Mund të aplikohet të ne. Mendoj se njërët jam mjaft e edukuar. Tash, më domethënë jam të shëtitur, jashtë vendeve të tjera. Fatë keqësisht. Mirë po, mendoj se, domethënë, filloj prej klienteve të mija. Definitivisht, domethënë, ka një. Sa u pëlqye ai koleksion? Do thotë, sa u shit atëre? Sa arrite që të materializosh, apo që të vinë zonja dhe të thuan e dua të fustanat të toaletë, që e prezentove në sfilatën e modës pranverëve? Unë isha shumë skeptike për atë koleksion. Edhe mendoja, shpesh me levan në punë. Se kishte shumë punë, më falë që të ndërpres, kishte shumë punë. Do thot ishin kreacione që ishin gojgjatë të punuara me materialet të shtrejnëta, atë që vërejta une, dhe ato ishin komentet e publikut dhe kritikës këtu të këne, sepse duke është se ke punuar shumë kokë. Dhe sa javlen të për shembol që të sjelish një frymë Parizi, një mod pak më të lartë, më të sofistikuar të këne? Në më thanë, pajtojmë se ishte vështi, se në të më të sofistikuar atë gjithdo herë, në më thanë kërkojnë më të e për punë, se s'ke ku t'i fshehish, mangësit. Ja vleti definitivisht, mirë po unë këtë e kuptova pas filatës. Unë mendoja se, më thanë, ato 26, më thanë, kreacionet, do të ngjelen në vitrinë. Në do shtë ato ti, më thanë, mas 20 vjetëve, në do shtë ato ti nxjerë. Jashtë, mirë po, ja vleti definitivisht. Të koleksionit, më thanë, u prit me, nuk e di, unë vetë o shudita. Edhe dia se është një, më thanë, do të jetë një prej koleksioneve më pak I komercializuar. Mirë po, isha e vendosur pak më ndryshe. Në më thanë, tjekin frimë ato kreacione. Ashtë. Mila, jam kurios tani. Arrite që të fillosh që të materializosh punën tënde? Profesionin tënde? 3 vjetë të para, shumë vështirë. Dhe më thëmë, 3 vjetë të para bën improvizime, investime. Non stop, dhe më thëmë, vazhdoj të bëj investime. Dhe në fillim e kam ateljen, pas taj, dhe më thëmë, për në shpi dhe atjetën private. Dhe të më thëmë, gjdo dit nëse më shef. Në thosh, jeni dedikuar maksimalisht. Definitivisht. Ajo është diçka që e themeloj edhe ana materiale vjen me kohë. Ashtë. Si përzgjedh materialet kur e përgatit një koleksion dhe më përshkruaj procesin, do të thotë si fillon nga skicat, ilustrimet, pastaj shkon udhëton ku I blen materialet, do të thotë njerëzit që të njohin më shumë për punën tënde. Materialet janë, domethënë, tepër të rëndësishëm, artsa edhe kreacioni, definitivisht, domethënë gjysma e kreacionit janë materialet. Zakonisht, dhe më thonë, I marë në stambë. Ustoj më shperë, dhe më thonë, gjdo 2 muaj, 3 muaj, më varet. Dyherë në vjetë, dhe më thonë, më sillin katalogje, dhe më thonë, prej Parizi, dhe më thonë, 2 koleksionet që janë, dhe më thonë, të materialeve. Atë e marë, në fakt, në primit miqve të mirë të Stambolit. Nga Parizi? Nga Parizi, po. E tash, një pjesë atyre materialeve prodhohen në Kinë ose në Kore. Më varet. Një pjesë e materialeve, dhe më thonë, nuk kishat materialet të tila në këtë sfilat, mirë po janë, dhe më thonë, punë dore që bëjnë në Indi. Ato janë materiale që punohen vetëm në dorë, dhe më thonë, nuk kalohen në përmjet. Por të spjegon atje janë materialet që ka kuse dhe vlera e punës në dorë është, do thotë, kushtë më e shmuar, është më e mi, dhe më thonë, merë më tepër kohë, më e sofistikuar. Por kushton më pak, sepse të themi nëse në Paris, dikush të njëjtin materiale punën në dorë, dhe të kushtoje me...
me shifra. Domethënë një material për një fustan ose e blen në Paris është 3000 euro, ose e blen në tamam ndoshta edhe 300 euro. Dallimi është i madh, mirë po kjo është mënyra që diktojnë domethënë të gjithë dizajnerët. Edhe as çfarë na mungon neve, për shkak të sasive të mëdha. Ne jemi tregu vogël. Në Istanbul ekzistojnë kompani ku mund domethënë të paqësh skicat, ato të përgatisin materialet për tërë koleksionin. Dhe kjo është një pi, do më thonë, prej ideve, po, që e kam. Do më thonë, paralelisht, dërisa bëjnë skicat, do më thonë, e kam idejen. Do thotë njerë fillon ideja, pastaj materiali, pastaj skica. Skicat edhe materiali shkojnë paralelisht. Do thotë me atë që shefti direkt formon dhe skicën në kokë. Më vështirë është derisa ti paramendojsh, domethënë derisa ti kryesh 3 ose 4 kreacionet e para. Edhe pastaj bën vetëm kombinime, pastaj shumë më lehtë, pastaj me sy të mbyllur domethënë mundet. Faza e tretë që është për mua shumë e rëndësishme është modelimi. Që rrallë herë të ne domethënë përdoret. Ajo është edhe mënyra unë nuk do kisha dash domethënë çdo herë tulem para një klienti të vizatoj, nuk mund t'ja prezantoj ashtu si e paramendoj. Në Google, i vendoj materialet, aftë mendoj se ashtu mundet drejt për drejt ta kuptoj në mejtë. Mila, ekziston një dilemë. Është një parle e cilja thot dhe është pesimiste dhe thot do shte dhe reale që thonë nuk ekziston mode e lartë këtu dhe nga nga tjetër ka dhe disa dizajner të cilet në për mediat të ndryshme prezentojnë dhe thonë se ekziston dhe kultivojnë modën e lartë. Unë do të kem një carpe diem të veçantë për modën e lartë, sepse është një dilemë, por për ty, qëfar do të thotë moda e lartë, dhe sa mundohësht ti që të kryosh, të fillosh, apo të aplikosh këtë formë të modës? Mendimi im është, domethënë, ka format, domethënë, që aplikohen të modës së lartë. Nuk është komplet moda e lartë në Makedoni, definitivisht. Dhe më thënë, ka elemente, dhe më thënë, punimin, dorë, me masën, dhe më thënë, të custom made, që quen. Disa që quen high fashion, dhe më thënë, ka disa... Hot couture që vjen nga frëngjishtja. Hot couture, dhe më thënë, prej shekullit 90, në Francë paraqitet. Ka disa statistika që janë shumë interesante, dhe më thënë, 700 orë minimum punohet, dhe më thënë, një kreacion. Gjdo send është i bërë në dorë, materialet dhe më thonë... Janë super, super ekskluzive. Super ekskluzive. Ato punojnë në punëtori që kanë dhe më thonë nga 20 punëtor. Dhe që punojnë me muaj për një kreacion. Po, dhe më thonë 700 orë mund të paramendojnë. Dhe ato në fund fillojnë të kushtojnë nga 20.000 euro e më larë që arrinë deri të gjysë milioni. Dhe ato i veshin njërës që janë në gishtat e numruare në botë. Dhe më thonë, janë të numruare dikon 2.000 klienta, dhe më thënë, që blinë, dhe më thënë... Po, dhe të cilët, unë e kam parë dhe një dokumentar dhe të sjeli në emisionet e radhës, që nuk duan që të flasin, do thotë, nuk duan asë që të shpalojnë emrat e tyre dhe të bëhen të njohura. Do thotë, nga kjo pikpamja, atëherë tek ne nuk ekziston. Nga kjo pikpamja nuk ekziston, nuk mund asë të paguet, dhe më thënë, nuk mund asë të punot, mirë po ka elemente që bëhen, definitivisht, dhe më thënë, jepet shumë mund. Eta është mënyra e klientëve dhe të nejë, dhe më thënë, unë shëfë prej ateljes time, mirë po dhe prej, dhe më thënë, kolegëve, se cili ka nga 4 ose 5 klientë të veçantë që i vesh, dhe më thënë, gjdoherë. Duke fitur prej më një pjesë. Mila Kadriu? Po. Edhe i qmoj shumë, ato janë pjesë e ateljes. Ashtë. Sa me ndonë se viteve të fundit, vedia të kënjërzit rritet për modën, dhe cilat janë sfidat e monumentit. A me ndoni se një javë, një Fashion Week, Skopje Fashion Week, mund që të ndihmoj që të rritet vetëdia për modën në vend? Sepse për momentin në kemi vetëm atë manifestim që prodhon i promovon dizajnerët, organizon sfilatat të ndryshme. A me ndoni se është e mjaftuash me gjithë kjo dhe a me ndoni se arrini që të kontriboni në rritjen e vedijes të kënjërzit e thjeshtë? Viteve të fundit, dhe më thonë, 4 vite u bënë tash që egziston në Fashion Weekend-i, definitivisht ka, dhe më thonë, kontribut të mafë, përshka këse, dhe më thonë, filluan njërzit, dhe më thonë, të lasin për modë, të shkujnë në për, dhe më thonë, sfilatat të ndryshme, që është në regull, dhe më thonë, mediumet kanë
Kam filluar dhe më shumë materiale, të definitivisht, dhe ka kritika, që më pëlqen definitivisht. Mirë po, mendoj se të njërës kanë ndikuar. Ju edhe, më thënë, edhe më herët, mirë po për modën në Macedoni, dhe më thënë, këto 4 vitet e fundit. Janë njërë të vendishëm, definitivisht, dhe ka njërës që... I pyetje interesante, thonë se këpucëtari gjithmoni ka këpucët të grisura. A vlen kjo dhe për ty dhe kush kujdeset për Mila Kadriun? Sa ti ke kohë të kujdesesh për veten dhe gjithmonë të kesh kreacion interesante, kush kujdeset për ty, Mila? A jo thonja që jo thaj më herë dhe shumë e vërtet. Unë dhe të arritë, më thane, për sfilat kriti dhe gulloj, më thane, duke përshirë edhe misafirët e mi, për vetëm, më thane, lej ditën e fundit. Nëse arritë, bëjë di shka, oke, nëse nuk arritë, më thane, në regullë se kujdesen për eventet të ndryshme, dhe më thanë në ateljen time, mirë po bledhe se në të ndryshme. Mërën dhe ditës jam... Ke do një brend, do një dizajner që të pëlqen jashtë, që je apasionuar jashtë zakonisht? Shumë? Ka shumë, do është Armani në të kështë përmendur. Pse Armani? Sende të thjeshta, të sofistikuar. Dhe shumë elegant. Cilat janë qëllimet afatgjata që ja ke vendosur vetës si pik, ku do në të arish? Nëse i treguj krejt idet, nuk dhe jetë interesant. Do vazhduj, definitivisht, dhe më thamë me punën time, jam e knatjur dhe riktu, mirë po nuk është e mjaftueshme. Kam disa plane, dhe më thamë përveç kësaj, atë shpirtin e ateljes definitivisht e dua, dhe më thamë këtë pun do vazhduj dhe i sa të mundem. Edhe pse, dhe më thamë, në të njëtë ndoshta... Ndoshta kemi nduar edhe... Kërkoj ndjesë, kemi nduar që të hapesh ndështë edhe një atelje në Prishtina apo në Tirana, apo që të zgjarosh biznesin të ndë? Apo tani për tani Shkupi do t'jetë vendi vetëm për... Tani për tani do t'jetë Shkupi, mirë po me disa, dhe më thënë, elemente që na munguen, mirë po Prishtina dhe Tirana janë në plan. Janë apër. Qëka të bënë të ljumë tur jashtë ateljes të ndë? Se tani vetëm biseduam rreth modës dhe ateljes. Përveç, në më thonë, puna, okej, me angazhime të më dhaja, tepër, 24 orë, në më thonë, familje ime, vetëm atje, në më thonë, djejat, prehjen edhe pushimin. Kohën që e kam, në më thonë, shumë pak, munduam të kalujem e fëmijët. Ashtu dhe cilat të tjenë projekte të radhe, se di që nuk dojshë në zbulosh, po a do thot që në pranverë-verë do të marrish prap pjesë në Fashion Weekend Skopje, apo do një sfilat jashtë asaj ati manifestimit, qëfar do të presim për i te? Sfilat, do më thëmë, për një ose dy javë, do më thëmë, në koleksionin dhe filloj të punoj. Mendoj se do isha pjesë e Fashion Weekendit, se mendoj se rritemi bashkë, do më thëmë, zdo dit, edhe plane ka plot, do më thëmë, për një koleksionë, se vetëm dy koleksionë në vjetë janë pak, mendoj se janë pak. Shumë ambicioze. Të falimderit shumë që ishe që ndave kohë fillimisht, se ishe shumë e zënë, me nëzitë e nëzorëm nga ateljeja. Falimderit shumë që erdhe edhe ishe pjesë e Carpe Diem, të dëshiroj shumë suksese dhe krenohemi me ty që e promovon dhe kombin ton me artin që ti e ke përzgjedhur dhe që të bënd të lumëtur natyrisht. Falimderit shumë që ishe pjesë e Carpe Diem. Falimderit shumë, ishte knasi. Qashtu. Kjo ishte dizajnerja Mila Kadriu. Të dashur shikues, unë të falenderoj Kemal Tanxha. Neve shifemi në të njëjtën termin, javën tjetër, 21:50 në Alsat-m. Natyrisht.